E kush do më besojë tani mua më? Unë, besoj unë. Unë shpirti i babit. Besoj që je vajza më e mirë në botë. Do t'i bëj unë lekët. Do filloj punë te Evelina. Do konkuroj për pikturë. Ju vajzat kërkoni gjithmonë degë romantike, apo jo? S'është e vërtetë. Më mirë. Sa më tremb nga. Më fal shpirt, nuk doja. Çaj. Ajo kishte dy sy, dy sy të bukur, të kaltër. Lutem mos më merr për ofendim. Në asnjë mënyrë. Nuk e bëra për këtë. Më fal. Nuk jam kavje. A më kupton, jam gjeneral. Nuk jam kavje eksperimentale. Fredit është mirënjohës. Po ti? Sigurisht edhe unë. Kush lind vajzë taksur për nuse është Bukuroshja e nënës. Se kuhet nuk mund të kenë lidhje me puçistët dhe se është kriminale t'i lesh të ngordhin më 21.